Policia rrugore ka rritur prezencën e saj në akset kryesore gjatë fundjavës. 22 drejtues mjetesh drejtonin mjetin në efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur. Në drejtim të shpejtësisë, 3 drejtuesve të automjeteve taksi u është tërhequr leja drejtimit për shpejtësi te normave të lejuara në autostradë, ashtu edhe në rrugët e qytetit. Duke marrë shkas nga aksidentet e shumta të ditëve të fundit, policia rrugore thotë se ka rritur prezencën në saj në akset kryesore gjatë fundjavës. Me radare me dragër në autostradë dhe në rrugët e qytetit, për të parandaluar, evidentuar dhe ndëshkuar ata drejtues mjetës që qarkullojnë me shpejtësi tej normave të lejuara, si dhe ata që drejtojnë mjetin në ndikimin alkoolit apo në gjendje të dehur, thuhet në njoftim. Gjatë 48 orëve të fundit janë arrestuar 6 drejtues mjetës, nga këta 2 për drejtim mjeti në gjendje të dehur, si dhe 4 për drejtim mjeti i pa leje drejtimi. Gjithashtu janë tërhequr 68 leje drejtimi për të dalë në OASH, nga këto 33 leje drejtimi për shpejtësitë e normave të lejuara në qendra të banuara, 22 leje drejtimi për drejtim të automjetit në ndikimin e alkoolit apo në gjendje të dehur, 3 leje drejtimi për shkelje të tjera. Janë kryer 829 alkol teste ku ka rezultuar se 22 drejtues mjetësh drejtonin mjetin në efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur dhe 121 drejtues mjetësh kishin konsumuar alkol, por brenda limiteve të lejuara. Në drejtim të shpejtësisë drejt drejtuesve të automjeteve taksi u është tërhequr leja e drejtimit për të dalë në OASH për shpejtësi te normave të lejuara si në autostradë ashtu edhe në rrugët e qytetit. Po gjatë kontrollit me radar gjatë 48 orëve të fundit është konstatuar se mjetet në orët e vona të natës qarkullojnë me shpejtësi 2 herë më shumë se limiti i lejuar. Gjithashtu, në zbatim të planit operacional të datës 22/2018 të Departamentit të Sigurisë Publike për zbatimin e legjislacionit rrugor nga përdoruesit të rrugës dhe parandalimin e ngjarjeve rrugore, kontrollet kanë konsistuar edhe në konstatimin dhe ndëshkimin e atyre që nuk përdorin rripin e sigurimit, qarkullojnë pa kask mbrojtëse, përdorin celularin gjatë drejtimit automjetit si dhe nuk respektojnë shpejtësinë. Veçanërisht në qendrat e banuara dhe në afërsi të vendkalimeve të këmbësorëve ku gjatë këtyre kontrolleve janë verifikuar dhe ndëshkuar drejtuesit e mjeteve me 125 masa administrative për mos vendosje të rripit të sigurimit, 131 masa administrative për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, 60 masa administrative për mos vendosje të kaskës mbrojtëse, 9 masa administrative për shkelje të semaforit, 11 masa administrative për mungesë kontrolli teknik të mjetit, 16 masa administrative për xhama të errët, 114 masa administrative për parakalime të gabuara, 8 masa për mos rregullim të shpejtësisë në qendrat e banuara, si dhe 994 masa administrative të tjera të ndryshme. Janë bllokuar 12 mjete për mos shlyerje të masave administrative mbi 3 masa, ku një prej tyre kishte 13 masa administrative pa shlyer.